Të deklarojve kryministri. Zoti Çalaj, njerës të konspiratim këtë ven, që pa vedije, sigurisht ju thatë, ata që kontestojnë këtë merit e policis, i kryin arratlak një farforme Aleksandr Busisit, shkojnë qas larg, so që ndërtu kjo plani, jo i kanë leju me ik, jo kanë ndërtu, jo ka ju kanë hapë koridor, jo ka pas mërveshe, jo kanë ndërhyjë këfori, jo ka baj tjetëri. Shkojnë qas larg, so sot nuk është qëdimin i në prestudje televizive, edhe në prestatuset e ndryshme, deri të ajo që nuk kanë guxu, kanë marrë durë, mos me vrojë Radio Qishin. Si komentoni këto, edhe a kjo si dohet jam aspare, si mendim, si s'ka guxu të vritet Radio Qishi. Ti shkof Radio Qishi në trupin e snajperit, a i sot gjallë Radio Qishi. Po shkoj në pytje që mund me t'inglu, por fatkisir sot kjo është debati që si edhe të zhitandej. Këto janë marina. Tjeshtë, shkurt. Këto janë marina. Nuk ka polici Kosovës. Në citatë, me ato emocione, me atë gjendje psikike, mos ka njëse nuk ka qenë letë. Ne shumë letë flasim të tupi, së mirë po, 100.000 herë, jo 100.000 milion herë, ma shtirë, kam posë polisë atje. Dhe nuk po them që e këshin mbra. Nëse aji është dërzu. Se polisë janë profesional, nuk jenë shku me vratë, jenë shku terroristët me i qitë para drejtësisë. Po ju ka imponu për shkak se ata kanë gjurë me vratë policinë. Dhe normalisht, polisë janë profesional, së kurës që me pasen polisë e qëfar do shteti të forë botës, dhe është Zvicërën, dhe është Gjermarinë, dhe është Amerikë, dhe është Fransë, dhe është Katushë. Gjdo njësi speciale në atë situata, edhe me lecë policisë është, që ti duesh me e eliminu rezikun. Dhe ata kanë eliminu rezikun, dhe po ta këshin po, ta këshin njoft, edhe Radio Qishin. Dhe nëse ajë nuk do t'ishtë e dërzu, do t'kishtë e shti në vetën policisë, jam shumë i sigurt, më shumë se 100%, që trupi ti do t'ishtë e në morgun e Prishtinë sot. Ka shumë t'ishtë. Ashtë marri kjo me dyshu, jo kanë gudzuji, së këshin gudzuji. Por na jem filozofa. Na nuk kemi leon personalitet, nuk kemi leon nxarje, pa që i t'i e zezë. Duhet me u kuptu se nxarjet si kjo, thjesht kanë për qëllim eliminimin edhe fizikë shtetit Kosovës. Dhe nuk duhet me posë dyshime. Besoni që i njohë që ta njësi speciale se cilin dhe vetë. Edhe me pas në ondra, me pas ordnohë dhe kështë e kështë e në refuzurën. O të rrinë një ka, edhe më së harojmë. Se këto për hertë parë po e thamë, në fidan të jo. Vendimet për kyqje që e kanë bo njësia speciale atje për gjujtje me armë, nuk i merë asë ministri mojë se jo, pas drejtori policisë. Nuk i merë asë drejtori operacionet. As ata që janë të elheqë operacionet që janë në komanduse. Vendimet për të shtënë, për me eliminu kërslimin e vetëm komandantit taktikë që është në teren. Aje din, aje she, aje balafacuat me rezikon. Dhe asë kush. Thonë si shpas birë nane, nëse këshim vrejt, që ju thotë më se vrane Radio Qishin. Po thamë me kompetirës. Asë një njëri nuk ka mandat me urnu dikant që është në situat për me shtënë. Ata vendosin vetë kur ta vlerësojnë se sa se është i rezikuar jeta e ti, jeta e kolegut dhe jeta e qëtëtojt. Dhe është vetëm komandantit taktik, aj që është me ta në teren, në atë pjesë që vendosin për me shtrimë e zjarë. Nuk ka procedur në asë një policit botës, e asë policinë e Kosovës, që nga zyra, dikush komandon hapë zjarë. Pra po e them, janë të ndëgju dhe kolegët e me edhe këtë popë në Kosovës, polis që janë teren, ata janë lirësusit më të mirë të rezikut në atë moment dhe ata vendosin kur dhe atë do të gjuhet. Asë kusht tjetër. Pra, komandoj taktikë që është me ta. Asë kusht tjetër. Hera e parë që përstënë... Ju thati një këta djemë...